Ju përshëndes prej Shqipërisë, prej zemrë Tiranës, prej Tiranës e bugur, Tiranës e ndryshuar 360 gradë. Sot kam ardhur në Tiranë bashkë me aeroplanin e Fol Ship Show, direkt nga Zvicra, kemi fluturuar pa turbulenca, dhe jo pa qëllim kam ardhur në këtë vend. E para për të prezantuar pak qytetin e Tiranës, e dyta për të treguar shqiptarve nga Shqipëria që Fol Ship Show është i vetmi emision në diasporë i cili ka shikueshmërinë më të lartë sa i përket diasporës, Zvicrës konkretisht, Gjermani, Austri, Itali, Kroaci, Amerikë, Kanada, gjitha vendet, dhe kush ka nevojë për bashkëpunim dhe për marketing me Fol Ship Show dhe bizneset që i lidh me diasporën, ja ku jemi mes Tiranës. Për ndryshe, kam ardhur sepse dua të zhvilloj një intervistë sot në Tiranë. Me aeroplanin e Fol Ship Show kam ardhur për të takuar një, si ta quhet tash, blogere apo influencer. Është një vajzë e cila jeton në Australi. Australia është, në qovëse e ke parasysh kur hapet një bunar këtu në për qytetet e qytetit Tiranës, hapet një bunar, bunar i ujit. Tani dhe luj, pas disa metrave dhe luj. Po të gërmosh shumë dhe la Australia pastaj. Adron, hajde këtu, hajde. Babajnë e ka shqiptar, nënën e ka filipineze. Një kombinim shqiptaro-filipinez. Adile Hoxha quhet, e cila është edhe një tiktokere, që është aktive non-stop në TikTok, dhe ka disa dhe shumë followers, dhe influencer, por qëfar më intereson për Adilen, hajde më përpara dhe më të dhëmë, hajde pak më përpara, zemë, hajde më përpara, oke, okay, i klartë, më se vritë mendjen, qëfar më intereson është që dua të pyes Adilen se si duket Tirana pas 10 viteve, ka 10 vite pa qenë Tiranë, 10 vite pa ardhur në Tiranë. Edhe çfarë do zgjidhë Adilja mes Tiranës dhe apo mes Shqipërisë më saktë dhe Filipinës? Ta shikojmë. Ku është më shumë Adilja? Ku e ndjen veten më mirë? Te në Filipinë apo në Tiranë, në Shqipëri? Sot do ta zhvilloj një intervistë bashkë me Adilën, duke ju përshëndetur gjithëve nga Tirana e bukur në mes sheshit Nën Tereza. Të dile, si e? Jam mirë, faleminderit. Sa bore? Si kalove? Shumë mirë. Ja ku jemi, bashkë me Adilen. Kjo është Adilja nga Australia. Një vajzë 50-50. Gjysë shqiptare, gjysë filipineze. Mamin nga Filipina, thash më parë, kurse babin nga Shqipëria. Por nga cili vend i Shqipërisë? Akoma nuk e di 100%, dhe na eksplikosh gjithë Adilja, po jo? Pa. Tani, problemi im është të dashur shikues të Kosovës dhe diasporës që duhet të flasë çik si nga Shqipëria, valla. Përndryshe kjo nuk më kupton. Nëse flasim me dialekt gegërisht, edhe si nga Kosova apo Malësia, ku diun, kjo shoku im asnjë gjë nuk kupton. Kështu që Adile, hajde këtu të lutem. Mirë. Hajde më mua. Rrim këtu. Ta shikojmë pak të pamin mbrapa. Të gjonë bukur akademinë mbrapa, universitetin anë tjetër. Mirë se ke ardhur në Shqipëri. Mirë se erdhe në Shqipëri, Adile. Faleminderit shumë. E kam thonë se po e thaj mirë se erdhe, nuk e kupton. Mirë se erdhe me një feks jugor. Adile, na u prezantoj çik lutem për shikuesit tan. Kush është Adilja? Unë jam Adile Hoxha, edhe jam rritur edhe lindur, jam lindur edhe rritur në Australi. Babin e kam shqiptar. Shqiptar? Nga Konispol. Nga jugu. Nga jugu. Okay. Prendaj shumë e vështirë për mua të kuptoj edhe duhet të flashës. Të flasin nga jugu, si nga Konispoli. Imaginat është jaltini me folësi nga Konispoli. Si dhe jo, osone, amë vla, na flitet neve si nga Konispoli, vla, s'na flitet e. Tani, nga qa bone, qa bere. Qa bere. Sa po. Adile, kam dëgjuar që ke 10 vite pardhur në Shqipëri. Po. 10 vite parë në Shqipëri. Si të duket Shqipëria tash pas 10 viteve? Shumë e mirë. Unë nuk e njoh fjalët të shpjegoj sa mirë është. Pra nuk i gjen fjalët? Nuk e gjen. Për ta shpjeguar se sa bukur është. Po, ka ndryshuar shumë, ka zhvilluar shumë.
është e pastër, është e bukur, ka shumë gjëra të bëj, ka lokalet edhe kafet edhe restoratesh, do më thënë, edhe ka shumë, shumë artistik. Artistik? Po, kam vajtër ande Ku andej, moj? Ku ke qenë? Ku ke qenë këtë ditë? Ku andej, Adile? Ku ke qenë? Nuk e di, andej, andej. Okej, okay, bukur. Do më thënë, Tirana ka ndryshuar 100%. 100%. Tirana është shumë e bukur dhe shumë e zhvilluar. Po. Edhe jugu, realisht po, Adile. Jugu Shqipërisë, anë nga vjen ti, është bërë fantazi i fare. Po, me rrugë dhe me shqipa. Turistët janë shtuar shumë, Adile. Qfarë për të bënë për shtypit? Më shumë. Qfarë të bënë për shtypit? Më shumë. Pra, qfarë jetë po, për shtypit? Qfarë jetë jugët më interesat, më të më për? Cilat, po në Shqipëri, flasim për Shqipëri gjithë mu. Me duke kjo, për mua, po. Ka hotelet e te Hotelet dhe restorant kje janë bënë shumë e bukur, se unë jenë bajë me të gurishe e robën edhe këllëvari edhe nuk kishte banatet edhe hotelet edhe vendet që ishin me e bukur. Më luks, më premium. Edhe tani në të hotelet kjo në kje unë ri, janë bënë shumë shumë e bukur. U kurën punoj me se unë punoj në laptop edhe shpër në një kafe edhe është janë shumë të pokëra, shimet janë shumë e mirë, po këta nuk janë kujtimit që ka nga Shqipëri kër ishe e vogën, prandaj me këto gjera janë shumë e gëzuar që ka apartamentet edhe hotelet edhe vendet të shkosh që janë shumë zbukuruar dhe luks. Janë zbukuruar, janë bërë gjitha të bukur. Adile, ti ke lindur në Australi? Po. Sa herën ke qenë në Shqipëri? Kjo është herën e gjasht. Herë e gjasht. Pra e fundit ka qenë para 10 viteve, hera 5 ka qenë para 10 viteve. Pra 10 viteve ke qenë edhe tash. Në 2014. Po, edhe 2012, edhe pas. Po nejse, s'ka problem, po e fundit fare. Herën e 5 ke qenë 2014. Po. Tani sot jemi në 2024 dhe ke ardhur përsëri. Po. Je edhe një TikTokere, influencer ose blogger apo si më quajmë? Unë jam një TikToker, po ndaj TikTok edhe nuk më pëlqen këtë fjalë influencer, se shumë njerëz e përdorin këtë fjalë, po në Australi dhe në vendet ku ku ka shumë njerëz që thotë që janë influencer, tani këtë fjalë na një çaga. Është një shumë shumëtuar. Se, influencer nuk është dhe keqë, pra. Influencer është fjallë e mirë, pëse shumëtuar? Nuk e di, nuk më pëlqen. Po që të pëlqen? TikTok e më mirë? Në Australi thëm digital creator. Ah, po jo, absolutisht. Kreatore digitale, absolutisht, por. Edhe influencer, çka... Më mirë se sa tiktokere, besoj. Nuk e ti. Si e dhe ideja për të bërë tiktokere? Si lindi dëshira për të për të tiktok dhe për të kuptova. Marrë me tiktok. Unë punova në kisha një punë në zyrë vitin kjo kaloi. Edhe unë punova në social media dhe digital marketing. Edhe desha të mësoj një se tiktok është një platformë që filloi të bën me të madhe, ka shumë njerëz në botë që përdojnë TikTok. Edhe unë isha më njohur me Instagram, përndaj kishë një dëshirë të mësoj një tjetër platformë, se kur je në punë edhe bëj marketing është rënë rëndësishme të mësosh të gjithë kja, të gjithë ato, si të tools, të gjithë ato platformet edhe gjera kje përdojnë për varnës. Përndaj mendova është... Javlen të mërësh me TikTok? Pra, javlen, është mirë të merresh me TikTok, është fitim prurës? Është depending kur ç'është pëlqen të bëjsh. Duhet të kesh një strategji. Po. Po. Absolut, me strategji pastaj e mundesh të. Po, edhe për TikTok është mirë për disa njerëz, edhe për tjerë nuk është mirë, është më mirë të rrinë në Instagram. E gjotash. Po. Gjithë ky transformim në Shqipëri. Politikanë shqiptarë jetë. Disa, po. Kanë jetë. Grizi. Edhe... Ndjera. Këtë një qita? Më harova të ti. Si më harova? Si më harova? Jo, me... Po tani, ke pytur ti? Ke pytur në njerë me thonë se kush i ka bërë këto gjërat bugra në tjera anë apo në Shqipëri? Nuk ke pytur asjerë? Jo. Se sa po të kuem në të shlune, në isha në kjafë botës, për një mbëdi për qëllëmijës. Edhe prapova me shumë njerëz, prandaj kam kërruar. E ke avuar. E di Rama, e di? Jo. E di Rama. Jo.
E di ku është, po nuk e Jo e di, po Edi, jo e di. Edi, nuk e një vedi ramen atë gjatin? Po, e njoh. Është një gjatë një marë. Unë e njoh ku është, kush është, po nuk e njoh personalisht. A, jo personalisht, po këshu virtualisht e njëtë. Po, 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 po. E, po, Edi Rama është... Edi. Është e kërvinistë është shqipit. Po. Po. Tjetër, të njëtë, të njëtë dhe i politikan tjetër të njëtë, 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 Ndoshta. Okej. Po tjetër, kë një për Shqipëri? Influencer, tiktoker, këngëtar, kë një? Kush pëlqen në Shqipëri? Kene njëri preferuar në Shqipëri, apo? Me të shumë të një gazetare. Vëdëm gazetar? Pa. Okej. Pa. Që, muzike në Shqipëri së të njëtë? E të gjënë? Disa në. Ato disa herë këtë gjënë për shumë, kush është i preferuar jo që të gjënë ato disa herë? Jo, vetëm di, iso DJ Kimi. DJ Kimi? Po, është shumë për Instagram. Ate e ndjek një Instagram. Êshtë DJ, së është një këtë? Po, bën këtë gjëtë, ritëm, po nuk e di kura i e brejtër në këtë. Sa e madhë, sa e madhë është Adilja. Se, ato më më dojë të të mësoj këtë gjela, se ja, unë bënoj në Australi dhe është vetëm kur kam finuar TikTok-en të torë, edhe filove të bëj viral në 10 orë në Shqipëri, për ndaj është vetëm nga 10 orë dhe rritani është kuri. Po kërëshorë, është në një kërëshorë. Kje kam filluar të bëj më afer me Shqipëri e në kulturën, se babi ka i kur dje kisë vitë. Po... 2 vjetë që gjysëm, ka ikur papin nga turiskopi. Nga jeta. Nga jeta. Pa. Pra 2 vjetë gjysëm? Pa. Pa. Pa, të edhe një, kam njëri të flashit. Të vëtër. Se nuk kemi njërës. Kushtë të vëtër. E Australi. Të vëtër. Tani, ti ke ardhur këtu, mamin e kinë nga Filipina. Ja, nga Australi. Por është nga Filipina, në origjinë. Pa, pa. Dhe... Këtu në Shqipëri, ke takuar fare fisin njerëzit e tu të gjakut, ku shërin gjithë njerëzit tu i ke takuar? A, po, dje ishë me gjëgjajnim edhe pëstaj nesër do, jo nesër, jam të vinë do shkoj të Allen. Po, në ku shërin im nuk ku lukë sa në nëndito, ja, ka dretë. Nuk bënë në këtu, pra ka një qitë janë Shqipëris? Po, ka me Italinë, Amerikë, në Gjërqi, ndër, në Gjermaninë, vetëm kajtë. Një ose di t'i kove dhe me ata fjerë këtë po nuk jam shumë. Një keni orë akoma? Më qemi, e kam një orë kërë shaj vëndë, të papurë kishë vërë shumë një dhe orë nuk kemi. Nuk keni kontakt? Pa. Po me të tjerë që janë jashtë në Greqinë, Italinë, atë, kje kontakt? Pa. Kje kontakt? Pa. Si është mardhënja më kushërit? Janë të mirë apo? Po, e të mirë. Janë të mirë. Po, ata e një qik me, kanë mosh me të madhë. Më të madhë. Nga mua, se babin im ishte lindu, jo, unë linda, kur babin im ishte 60. Okej. Okay. Prendaj... A kur babi jot ishte 60 vjeçar, ke lindur ti? Po. A 60 vjeçar babi ti lindu? Po. Interesant, ose ka qenë babi fort, dhe? Po. Ne ishte 94, kur... Po, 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 si duket Filipina dhe Shqipëria? Çfarë është ndryshimi mes dy këtyre shteteve? Ka shumë. Mes Shqipërisë dhe mes Filipinës. Cilat janë ndryshimet? Shumë. Në Filipinë ka shumë njerëz, ka 110 milion. 110 milion popullësia e Filipinës. 119, më falni. 119 milion. Po, prandaj mendoj që ka gjithmonë ka njerëz edhe nuk ka ndryshme nga njerëz që kanë para edhe nuk kanë para, është shumë e madhe. Prandaj do me të në rrugë, kur jemi t'i shtu, ka njerës ki banon ku ku është më pushu të lot në njerës, gjithmon. Edhe njerës, ka shumë njerës ki nuk kanë, ki nuk kanë shtëpi, prandaj banon dikti këti në... Të kuptojnë. Prandaj... Ka skambi e dhati, ka vartori e... Po, në Filipinë. Po, është gjuna, shumë e keq. Pra ka njerës që janë milionerë, ka shumë pasur, ka dhe njerës që flejnë në rrugë. Po, po. Në fakt, në Shqipëri ka shumë milionerë. Edhe në Shqipëri është ky fenomen, por nuk ka që flenë në rrugë, Adile. Pra, në Shqipëri ka
të mes me shtres, për mendimi tim nuk ka, ka të pasur dhe të varfër. Edhe... Pa nga shumë që ka di detaj i përngjashëm me Filipinën. Nuk janë në rrugë, kam... Vetëm ka disa e pashu në kur jemi jashtë për kafe, disa herë ka thëmi kjo vin afer dhe kërkon barau të bukë. Po, ako më shumë pak kure Shqipëri? Po, në fakt, fenomen Shqipëri e shumë, kërkojnë në gjitho kafe në Tiranë, po të fudërsh vinë shumë realisht dhe mirisht, dhe fatkesisht të vjen keq kur i shikon, por lypsarë që vinë e lypin dhe nuk e di, shpeshherë dëgjohet që i fut dikush për të kërkuar dhe pastaj jo mbledh. Shpeshherë lidhet që janë vetë familjarë, të vjen që i përdorin, pra por me sa di unë jam shumë të përdoj kjo shtres, përdojnë dhe dikush tjetër për fitime. Me gjithë atë të pjesë tjera që i takojnë për ti vetuar shteti. Mes Filipinës dhe Shqipërisë, po, Adile, do jetojnë në Shqipëri apo në Filipinë për gjithmonë? Për gjithmonë, këtë zgjidhje për gjithmonë. Oh. Edhe më afro, regjia afër kur të hapim këtë përgjigje, të lutem. Ta shohim. Kjo është shumë e vështirë, se më pëlqen shumë Shqipëria se ka zhvilluar shumë, po megjithëse kjo Filipinë ka shumë të varfër edhe shumë të pasura. Është një shik më zhvilluar, do me thënë kjo në Filipinë ka dyqanët si Louis Vuitton, Cartier, Tiffany & Co. Kanë ato dyqanët që janë shumë të shtrenjta, por nuk e di, nuk duhet të vetëm rinë një vend. Nuk do të rinë një vend. Okej. Okay. Shumë e vështirë se më thë, se kam dashuria për të dyja. Ke dashuri për të dyja. Okej, okay, me qënë se nuk do për të rinë një vend, nuk po të aprishim dëshirën, po të lejmë dy vendet. Yeah. Po në mes një puri shqiptar dhe një puri filipines, cilin do sjedhje? Mos më thujnë që do i meri dhe dytës. Mos më thujnë që do i meri dhe dytës. Po si jo? Ty, jo. Një ka Filipina e një shqipëri. Dhe një shaka, okay. Dhe një shaka. Që ose vrasim për bura, shqiptar apo filipines? Shqiptar. Se shqiptar? Qa ka shqiptar e më shumë se sa? Se, duke di, se shqiptar janë, është një gjerë për mua, se në Australi nuk ka shumë shqiptarë që janë vërtet nga Shqipëri. Ku unë bënoj, janë të shumë të nga në Makedoni, ki janë shqiptarë. Po disa herë nuk flasin shqip, ose flasin shqip me një dialekt tjetër dhe nuk e kuptoj fare. Tani, në Melbourne kam me shumë shqiptare, po akoma nuk kam njohur me... nuk kam njohur. Prandaj, me duke tje... Është të reja akoma për mua, prandaj është interesant. Po nej, se s'ka problem. Gjithsesi, do t'a merë një burë shqiptare, jo filipinez. Pse jo? Pse jo? Diçka interesante që nga të regosh ekskluzivisht për Pol Shqipshoni. E njef Pol Shqipshoni në emisionin tonë, njef tja dhe jo? Po, e njef. E njef? Po. Hajde, më thuj, ku realizohet kërë emision? Brenda këtë 6 muaj, ku kam filluar të bëj TikTok, edhe tani kam mësuar për ndryshme emisionet. Po, për emisionet të ndryshme? Emisionet të ndryshme, po, edhe pash në YouTube. E din që realizohet në Zvizër? Pa. Pa, e din. E din që unë jam moderatori, apo? Jo, përtet? Po, unë jam moderatori. Samir, tani e po, ka pukile. Po, tani e kuptohë, po unë jam moderatori. Po, më e shi, jo, këzohëm që unë jo, e. Unë jam moderatori, jo. Këna kështi. Ta shi i tregova që jam moderatori. Së të jetë ashtë se din të kjo. E po, për shumë. Ku kështë titur kja? Ku janë bedhe që i ke vizitu pa? Tani më ngri në bloku, edhe në Sheshi Skënderbej, po mërsli jam atje, që është mërsli? Shdo dit jam e bjerë. Shdo dit jam glokë? Po, edhe vetëm ec vërdalë. Në Durrës, gjitha dhe i keqen, që nge vizit? Po, kam qenë në Durrës, në Kësamil, edhe në Kjafkot. Pa, i keqen të? Po, po vetëm kam një japë. Asë nuk kam një japë këto akoma, vetëm jam 6 ditë. Kuzhina ushqimit vëlqen këtu? Po, shumë. Okej. Okay. Ja. Në Kosovë ke qenë herë, Maqedoni Veriore ke qenë, Malzi, jo? Kosovë jo, Makedoni po, një herë në Ofrik. Okej. Okay. Kosovë ke qenë atje herë? Ja. Se? Në tjeti kuptosh?
nuk e kuptoj. Nuk e kuptoj? Jo, okay. Pare, edhe pëstaj tita, nuk kam njëri atje, prendaj nuk kam një kap arsime të shkoj, edhe pëstaj nuk e dis ku të shkoj, ku është të bukur, edhe kur është... Ese jam vetëm në udhëti, nuk e di kur është okej okay, të shkoj. Ja tashi do shkruen shumë njerëz në Kosova. Njerëz më shkruajnë nga në TikTok. Do shkruajnë TikTok, Adile, hajde se unë të pres. Adile, hajde se unë të pres, nga ta gentlemanë të presim. Je beqara, apo jo Adile? Po. Krejt Kosova, vla, follow Adile Hoxha, apo jo? Adile Hoxha. Miss Hoxha. Miss Hoxha, hey, mister. Po mister, Miss Hoxha ka TikTok në rrjetet sociale. Ush ka të shirë me zekëtë, Adilja ka të shirë me eksperu dhe Kosovën, pak, me pak Kosovë. Kosova është Shqipëri, Kosova është Shqipëri, Adilja, din të da bëjo? Po, po, din. Din që Kosova është Shqipëri. Po, din. E, bravo. E ke të gjuar dhe është pak. Po. Ka shumë nga Kosova, në Australi ka shumë. Në Amerikë, Kanada, në Europë, ka shumë një qytetarë. O, po, actually, të koba me një rrua kur, se të një kam bënd TikTok edhe kam viran shumë herë në Shqipëri o me shqiptarët, ma falë, jo vetëm në Shqipëri, po në që vendet të botë ku ka shqiptarët. Edhe në Sydney takova me një grua, edhe ajo me ftes të dasmen e vajzës e saj, edhe ata ishin nga Malezia. Nga Malezi? Malezi. Nga Malezi? Ja. Okej, bukur, bukur e shumë. Po. Po aeroplani. A bëjmë një gjiro me këtë bashkëne? Po! A ishe peqara, apo jo? Po! Oj, nusë, mos e shifë misionin këtë. Nusë e ime slejot me pak të mision tash. Ta bëjë gjiro. Ta bëjë gjiro Adile, thovo, në Tiran. E, ti jemë këtu, mos. Ta një unë kam shumë pjetje për ti. Ha, qëfar pjetje shketi? Po e pse nuk e lejon nusë në të shikojnë? Po se po të martu në makinë, mu Adile. Esh avion! Po avion, falë, që ka avion kjo. Adile, hajde. Ja si është gentlemani në Shqipëri, ja. Urdhëro, Adile. Treatment. Ja, jam si mbretëreshë. Ja, Miss Hoxha këtu, e fut këtu, Mr. Marko, vëlla, në makinë, ditën e parë. Ditën e dytë, pasaj, duhet në mi hapë kjo dyrtë. Se bëjmë qa ka, Adila është një mikesh shumë e mirë, një vajtë shumë e mirë, dhe duhet bëjmë i gjiro në për Tiranë, ta shofim Tiranën nga për bashkë me Adilën, dhe para 10 viteve kam ikur, kam në Shqiprinë unë, para 10 viteve kam në Shqiprinë, Para 10 viteve ka ardhur Adilja herë në fundit në Shqipëri. Një koincidencë. Hajde me mua! Ja ku jemi në Tiranë tash Adile, dhe po shëtisim pak në për bulevard. Qëfar më bjenë mëndë të pysë tash? Cilë është puna që bëni në Australi? Qëfar puna bënë në Australi? Unë bej disa gjera, jo vetëm në TikTok, po unë përdoj TikTok për është si marketing, po në të vërtet e kam punë si një business consultant. Okay. Edhe njerës ke përqen të filloj një business, për shembl, edhe përqen këshillet për marketing, për okay. Si të filloj e të business, ata vinë të mua, edhe unë ndimoj me consulting, edhe unë punoj me gra. Me gra? Po, me gruar. Sa mirë që e ka puna. Punë e mirë, mojë. Gjetë jetër. Kam disa burke me kërkoj për këtë punë, po më pëlqen me shumë kur punoj me gra, se zakonisht grua, edhe me përpara, nuk kishte nëjë shumë opportunities, edhe jemi në një bot e djemë. Në fakt edhe mua më pëlqen me gra të punoj. Vërtet e po, jo vetëm ty, se di pse. Kështu e kam dëshiren. Se ti pëlqen vajzat edhe gratë të bukura? Jo, ma jo. Jo, Adile, se gjithmonë... E, kamra, ju shikus më leoni për t'i bëjtë sa shaka ju, mëse mërëni për t'malë dhe atër që flasun. Jemi në bulevard, o vla, jo, aktu jemi në mes bulevardit, për na shikojnë njerëzit vape madhe edhe me Adilen bashkë. Adile, qëfar ke mbaruar, qëfar drejtimi, qëfar shkollë, universiteti? Kam mbaruar me një double major me psikologi edhe shkencë politikë. Pak nga babinim. Këtu është Edirama? O, po. Edit, përshëndesim, Edirama, përshëndesim, kryeministri më legendar dhe më i mirë që ka pas historia shqiptare. Shef, si kaloveni? Me e punit fale Edirames? Ja, i bon fale edhe Edirames. Tu? Kryeministit tim preferuar, në fakt.
si person, ha, jo si kryeminist, jo si politikan. Do si politikan absolutisht shpo, po lidhen të dy, edhe politika që bën, por edhe si person është i preferuar im, pavarësisht që neve katunarëve s'po na varet shumë kjo rama, po hajt mos ka lidhje, s'ka problem. E kështu. Ja ku është piramida atje, ë. Para kjo ishte e kuqe apo jo? Kishte ka qenë, po, po ka patur, po i ka gjitha ngjyrat tash. Është bërë projekt i ri, një dizajn i ri dhe është fantazi fare. Po, për zot. Shikoj këto janë ato gjëra që janë thënë që janë shumë artistik. Absolutisht. Ja ku është bërë ai pallati atje, harta e Shqipërisë. Pra, gjitha ndërtim, ja ku është harta e Shqipërisë, kjo që është e dalur si balkon. Ajo është harta e Shqipërisë, e vizatuar harta, ja. Ja. Kjo është? Po. E kështu. Futbollin e pe europianin futbolli i Shqipërisë? Po, e pa. Të pëlqeu? Po. Je tifoze? Tifoze. Ke dëshirë ta shikosh futbollin? Jo gjithmonë. Jo gjithmonë. Po. Kur luan Filipina apo Shqipëria, po, domethënë. Po. E po mirë, bukur shumë. Kjo është gjë e bukur. Do vish më shpesh në Shqipëri apo jo? Kam dëshirë të vi më shpesh. Duhet të blej një shtëpi këtu. Duhet të blesh një shtëpi këtu. Po. Një apartament e bukur. Ku do ta blesh? Në cilën pjesë? Në blok. Po pse në blok? Se është shumë kollaj të ecë çdo vend. Është shumë kollaj. Nuk jam sigurt kur dua një makinë. Okej. Okay. Ndoshta kur kam një shofer. Ah, do të kesh një shofer personal. Pa. Po do ta gjesh atë. Po nejtë në Shqipëri e gjen shpejt. Vërtet? Po, po nejtë në Shqipëri do ta gjesh shumë shpejt shoferin. Sinqerisht e kam. Okej. Okay. Po. Do një shtëpi, edhe ndoshta një makinë, po ndoshta do filloj në bloku se është shumë kollaj të ecësh vërtetalla. Po, ja, këtu ndalojmë ne. Adile, këtu të ndalojmë qik. Ja, ku e jemi, këtu ndaluam bashkë me Adilen. Ja, ku e kemi, ja si është ngushur Tirana plot turist, ja. Po, po ka shumë turist, ja. Shiko, gjithë janë turist. Hey, hello. Hi. Ja, hey, shiko, shi. Gjithë janë turist, ardhën në Shqipëri, ku shëti. Thank you very much. Thank you. Hello, hello. Ja, jemi në Tiranë, është mbushur Tirana plot turist, pra një Tiranë e ndryshuar 360 gradë, edhe nga imazhi, por edhe nga infrastruktura, edhe nga jetesa dhe gjitha me rrallë. Fal punës, po e them publikisht përsëri sa herë të jetë mundësia për ta thënë, edhe të kryetarit të bashkisë, por edhe të kryeministrit, i cili nuk ka hezituar për të investuar në vendin tonë. Disa rrugë shtrojnë në për Tiranë, se në fakt kryeministri i marim të makina, oj blejmë, oj marim me kredi, oj me qera, oj blejmë të mamë 100%, po kur vinë në Shqipëri, nga Zvizër, nga Gjermania, sa një gropë, sa një tjetër, sa një gropë, sa një tjetër, thonjë me vete, thotë makina, kumë kje s'jelë, këtu dhe oto. Me gjitha të në përgjësi është fantazi dhe shumë bukur. Se ka me thonë të që jaj, a bon gjitha për njerë, nuk bon gjitha për njerë. Si që pyti atë gratë, atë gruen. Sa fëmi ke dha 5, a i ke po për i dita, apo i ke po më rralë? Më rralë, po unë dhe për më rralë. Adile, këtu besoj që do përfundoj udhëtimi jonë, okay. Edhe kam dëshirë që të dëgjoj një mesazh nga ty. Një mesazh? Po, për para se të japësh një mesazh për emisionin tonë, për Shqipërinë, për shqiptarët, doja të të pyesja çfarë janë disa gjëra që të pëlqejnë në Shqipëri më shumë dhe çfarë nuk të pëlqen në Shqipëri. Okej. Okay. Çfarë të pëlqen dhe çfarë nuk të pëlqen? Më pëlqen që është e pastër, është ka shumë gjelbërim, është zhvilluar, më pëlqen që kemi traditët edhe një kemi histori shumë e gjatë. Të lashtë, po. Po, të lasht, po, më pëlqen këtë, më pëlqen burek shumë. Burek të pëlqen shumë, okej. Okay. Shdo më njës, etës të një burek tore. Okej, okay. Do më thonë, më njës jo të është burek. Shdo di. Okej. Okay. Edhe qëmimet nuk janë shumë të shtrejnë. Nuk janë shumë të shtrejnë. Po, më pëlqen këtë, shumë e kolajtë, është kolajtë të vikëtu, se po. Qëmimet nuk janë shumë e shtrejnë. Ato gjera kënë nuk më pëlqen, nuk ka shumë gjera kënë nuk më pëlqen, okay. Në vërtet. Se vetëm kam një javë këtu akoma, po më duket në rruga, ka një qik më pun të bëjnë rrugat, të bëjnë më... Rrugët?
rrugët. Të shtrojë më mirë. Të shtrojë më mirë, edhe njerëz nuk vazhdon mirë me makinë, nuk kalon. Nuk ecën më mirë. Nuk ecën mirë. Nuk ecën mirë me makinë. Jo, është një çike peligroso, si dangerous. Yes. Pra, domethënë këto dy gjëra që realisht edhe unë kam i kritikoj këto dy. Pozicion, pra nuk ecën mirë me makinë shoferët. Nuk ecën mirë me shoferët. Po. Po, tjetër? Nuk për plehra, për si thon, për çështjen e plehrave. Mbeturinave, po. Po nuk ka recycling me plastikë duhet të vënë. Po, me plastik ti vënë atje vetë, po i hedhin ashtu pa plastik. Po, edhe me vintage. Edhe edhe. Se është shumë e rëndësishme kur një vend filloj të zhvillohet. Të zhvillohet? Të zhvillohet. Mm-hmm. Është shumë e rëndësishme të mendoj për këto gjëra, se nuk vetëm e mendoj sot duam të banojmë kështu, duhet të mendojmë 5 vit më tepër, edhe pastaj 10 vit, 15 vit. Kur neve nuk e bëjmë këto gjëra tani, si do duket vendet? Edhe më shumë që ka shumë turistët. E kam parë në Filipinë kur një vend filloi të zhvillohej shpejt. Edhe... Mund ta dalësh ti nga ana tjetër, lutem, për arsye se duhet të shikohet fytyra, energjia avash avash. Bukur se do ta shohim edhe fytyrën e Adiles, jo vetëm timen, se imja u konsumua valla. Edhe kur një vend zhvillohet shumë shpejt, edhe filloi shumë turistët. Njerëz janë shumë gëzohen shumë edhe pëlqen të zhvillojmë vetëm ndërtimet. Po pastaj kur nuk e mendoj këto gjëra si, se ku do të vëm plehrat, si do duke këto vend 5 vit 10 vjet më tepër. Do bëj shumë pis. Okay. Do bëj shumë shëmtuar se nuk kam vend plan e mirë për 10 vit për më tepër. Prandaj kjo është, kam një për një këshillim se kam parë në Filipinë nuk kanë bën mirë fare. Por me gjithë se këtë të gjithë nuk pëlqen këtë. Absolutisht. Edhe taksit janë shumë shtrenjtë. Edhe taksit janë shtrenjtë. Shumë shtrenjtë. Janë shtrenjtë taksit. Po, e vërtetë. Po në fakt janë disa kritika apo këshilla që duhet i merrni parasysh, dashur politikan, rrugët i shtroni sepse vërtet ato gropa që thashun i prishin makinat. E dyta, ecja me makinë e shoferve në Shqipëri të lënë për dëshiruar dhe realisht nuk ndodhë nga si vend tjetër, asë në Balkan në shtetet tjera, kjo lloj e ecure. Mbeturinat, thot Adilja, ti bashkoni me qeset i leni aty, sepse edhe ndodhë ambientin edhe prish i gjenin edhe gjitha këto në rral, taksit janë të shtrejta, të shi, ka dhe të lira, po atë të lirat janë në zezë. Jo. Jo, ishte i detaj tjetër. Bukur, Adile. Të falenderit shumë për këshillën, për mesazhin. Yes. Tashi ti duhet të na japësh neve një mesazh për shikuesit tanë. Për do dalësh tu ti? Një sekond mos e ndërpreti, dashur. Do dalësh tu? Apo jo? Ose na hypin në shpinë këy. Halo. Do dalësh tu? Jo. Ka vend, është mirë. Ne ikëm mrapa, ja. E pra, të po thëmën. Se duhet me hap rrugën. E pra. Se për zullën mos me hap rrugën ty në bagaj, o ba. Ja, e hapëm dhe rrugën. E hapëm dhe rrugën. Respekt dhe vla, kalosh mirë. Ja, shiko të shi. Në mes të qytetit për Shqipërinë, për Shqiptarët. Që shikushin? O, njerës kjo shikushin. Sush, po, një gjithë që në shikon, yes, pa. Audience. Audience. Po. Një mesaj. Po. Mendoj, kemi kode e nesër. Për si e ka shikon? Për audiencen ton. Po, jo të në shirë. Për shikusit tanë. Shikusit tanë. Po. Po. Edhe gjithë Shqipërisë. Për gjithë Shqipërisë dhe të Kosovës dhe diasporës. Unë jam shumë e kënaqur sa mirë pritur jam këtu në Shqipëri. Edhe unë shpresoj, edhe të uroj gjithë të mirët, jetë e gjatë, jetë e lumtur, edhe të dua shumë. Shqipërinë. Shqipërinë. Po pra. E dua shumë thuaj. E dua shumë. Se jo të dua shumë se. Se shkum për lesh. Bukur Adile, shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Faleminderit për ftesën, gëzova shumë. Të lutem, absolutisht, me kënaqësi. Atëherë, bashkë me Adilen këtu,
mbaromi intervist nga Tirana e bukur. Aeroplani jon vetëm sa ti shtyp të butonin edhe fluturon. Faleminderit shumë gjithëve. Shihemi. Ju uroj të gjithë shqiptarëve të diasporës mirë se ardhje në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni, Malzi, në gjitha trevat tona shqiptare. Kalofshi pushime të mira të gjithë së bashku. Shihemi në interviste të tjera. Ciao.